Kosovës me Emri Krasniqi. E tani, pa humbur kohë, do të kalojmë në një tjetër komun të Kosovës. Në komunën e Suarekës ndodhet gazetarja Egzona Shala, e cila do të realizoj një intervist me kryetarin e kësaj komune Bali Muharremaj, për të kuptuar se cila është agenda e aktiviteteve për ditën e qlirimit të kësaj komune. Egzona, përshëndetje dhe linja për ty. Qolla, përshëndetje dhe për juve në studio dhe për gjithë shikuesit të televizionit Kanal 10. Jemi një ditë para premtimit të festës së ditës së qlirimit të komunës së Suarekës, ku pikrisht në këtë datë në vitin 99 okupatori serb ishte larguar menjëherë pasi që forcat e NATO-s hynë në Kosovë dhe qytetarët e Suarekës kanë qenë të lirë që nga ajo ditë. Mirëpo, edhe 25 vite pas, qytetarët e Suarekës çdo vit vinë në varezat ku kanë rënë martirët dhe dëshmorët e këtij qyteti për të bërë homazhe dhe për të zhvilluar aktivitete të ndryshme që i përkasin ditës së qlirimit. Dhe cilat janë ato aktivitete në komunën e Suarekës, këtu afër vetes e kam kryetarin e kësaj komune, zotri Bali Muharremaj, me cilin do të na tregojë më gjërsisht për këto. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje për juve, për televizionin Kanal 10. Faleminderit shumë që keni gjetë kohë, keni dalë në vizitë komunën e Suarekës. Momentalisht jemi këtu në fshatin Vranish, vetëm sa përum shtatorën ose lapidarin Ebrim Elsharit, një dëshmor që ka rënë në vitin 1990, në shtator të vitit 1998. Edhe këtu jemi te shtatorja e dëshmorëve të fshatit Vranic. Kështu që ne jemi të përgatitur sa të kemë një kull dëshmorëve që lëshohet në fshatin Krushic, që është investimi i komunës. Mirë po, prej nesër fillon festa e madhe, një dhe festat më të mëdha në komunën e Suarekës, është dita e qlirimit. E cekat të dy që kanë një NATO, më pas parë në Suarekë ka një brigada 123, me trauma qeshor, ku na takojmë kohën me pjesëtarë ushtrisë. Kështu që ne festojmë çdo vit, në rënd parë, pi orës 9, prej së mësafirë në zyre, në ora 10, fillojnë homazhet të parku dëshmorëve, të lapidari, i Kenanit, i Jug Bityqit, Besim Drejqës, Fadil Vatës, një ashtu nesër kemë mësafirë dhe ambasadorin i Gjermanisë, ku bëhat edhe i përkujtojmë disa gazetarë gjermanë që kanë ra me trauma qeshor të vitit 1999, kemi një ashtu të mirë respektuar dhe dëshmorët të fshatit Grishevs në Saralev. Masandej, kuptohet që kemi akademin, për këti more fillon në ora 12, ka një ekspozit në ora 1, masin e kemi marshin, e vështovi ishë ushtarët, ushtesh njëtarët Kosovës, marshojnë prej kohendit komunës dhe në 6, dhe në 6 fillon një program festiv në ora 20 mramje, që zate i në orë të vërna të mëngjistë. Njësër aktivitete që do t'jenë dhe gjatë ditës e nesërme për ditën e qlirimit dhe me gjasë këto aktivitete çdo vit, prej nga vitit në vit, rritën aktivitetet. Me qenë se keni qenë edhe pjesë e luftës, cilë është ndjenja që çdo vit tashmë ne jetojmë të lirë dhe si përjetojnë qytetarët e Suarekës, si është atmosfera? Gjithë që e kemë përjetu është një ditë shumë rëndësi, është ditë më e rëndësi për mua jetës është, çdo herë pak kemi ato emocionet për shkak dëshmorëve, për shkak luftëtarëve, për shkak invalidëve. Mirë po, historia ka tregu që asnjëherë vendi s'është fitu pa luftë, nuk është fitu pa gjakë dhe nuk është fitu pa dëshmorë. Mirë po, për mu dëshmorët, jo vetëm të Suarekës, komunës së Suarekës, po gjithë Kosovës, edhe të kombet janë ngurë themel i pavarësisë të Republikës Kosovës. E përmendi që sot do të përurohet edhe një kull, po mbaj mend nga raportimet që kemi pas që pothuajse çdo vit përurohen kulla në komunën e Suarekës. Më thonë të drejtën, sot kam dështu pak se kam pas me fillu një përrim të një kulle të re para dite, mazite me përru këtë kull, po përurojmë kullën. Mirë, po besoj për shkak të procedurës mazë ditë fillojmë një kull të re që ta ketë fshati Budako. E besoj që në vitin e ardhshëm ta ketë një kull të dëshmorëve edhe fshati Dobërdelan. Këto kulla ndërtohen që me pas gjenerata që vinë mas neve dhe trit me ditë që dikush ka luftu në këtë vend, me ditë që kanë shku shumë gjenerata mbërmarte të pavarësisë së Republikës Kosovës, se do të mëlon gjurmë që vit mas viti, dekadë mas dekadë me ditë që ka luftu dikush për këtë vend. E përmendet më herët sheshin që do të dalin në shesh për të mbajtur koncertin. Nuk mund të më liru pa ju pyetur sa është gati sheshi për me festu të lirë në sheshin e Suarekës. Po, kam qenë vendosën, edhe nëse po tham për ditë jam këtu i bash, sidomos nëse tash është një ditë e madhe, kështu që programi festiv fillon diku në orën 20 mbrëmje. A do të jetë i lirë shaqiri, do të jetë shkurtë festa, do të ketë shumë njerëz që do të marrin pjesë në atë koncert, do të ketë 3-3 kem fest, kështu që presim nesër me festën komunën e Suarekës. Dhe neve vetëm ja urojmë ditën e qlirimit. Edhe në shpejrasin, miru të gjithë qytetarëve të komunës së Suarekës, ditën e qlirimit është një ditë shumë rasi për neve nesër. Faleminderit shumë kryetar që ishe sipas shumë. Faleminderit të pyu shumë. Atëherë, fjolla ka që kishim nga qyteti e Suarekës dhe me qëras edhe unë uroj gjithë qytetarëve të Suarekës ditën e qlirimit. Fjolla?
Mirek Zona, faleminderit shumë për këtë paraqitje direkte dhe për gjitha informacionet që na sollët. Ndërkohë